Do të flasim për artin, për atë forcë magjike që arrin të shpërfaq çdo plagë të shoqërisë. Po druni gjithashtu karakterizon femrën, forcinë, rrethët vjetor, njëjtë. Është blana, pjesa, blana është zemra e drurit, njëjtë si kur zemra e femrës që lëndohet. Pastaj është mesazhi Hear Me Too, dëngjom dhe mua, që është kampanja fushata për ndërgjegjësimin ndaj dhunës. Është më pas më lart një portret që jam mundu të paraqesë dhunën që shkaktohet në fytyrë. Profesorët viteve të fundit, bashkërisht me neve, kemi marrë iniciativa që shoqatën ta ngrisim. Vitin e kaluar kishim ekspozitën reviale, sallonin pranveror, më pas kishim një puntori grafike. Femra shqiptare është femra që ka karakterin e fort, femra që ka zgjuarësi, femra që ka trimëri. Sa do që mund të duket e brisht, emocionale, po brenda vetes e ka trimërin dhe ka dignitetin dhe integritetin e saj, pa më parasysh të gjitha rrethanave.